sot pas mesnate, brenda komisariatit policisë në Laç, deputeti socialist Armando Prenga ka shkaktuar një gjakderdhje, një kasapan me shumë të plagosur. Brenda komisariatit policisë, aty ku duhet ofrohet siguri për qytetarët, në zyren e shtetit, që kemi për të na mbrojtur gjithve, aty shfaqet deputeti Edi Ramës me bandën e tij dhe hapzjar mbi njerëzit. Për 8 orë me radhë, me urdhër të Edi Ramës dhe Sajmir Tahirit, policia vendosi një shtetërrëthim të vërtetë në vend ngjarje dhe tek spitali për të fshehur ngjarjen, për të mos dhënë informacion, për të manipuluar provat, për të mbrojtur agresorin, të përzgjedhurin e Edi Ramës në Laç. Terri informativ për këtë ngjarje të rëndë u thye vetëm pas denoncimit tonë. Por përpjekjet e Edi Ramës dhe Sajmir Tahirit për të mbrojtur deputetin kriminal nuk rreshtën derisa u përballën me presionin e opozitës, partnerëve ndërkombëtar dhe kurajon e disa mediave për të hedhur dritë mbi të vërtetën. Jam këtu si kryetari i Partisë Demokratike dhe opozitës, por po ju drejtohem edhe si qytetar, si njëri nga ju. Ky është fundi i shtetit ligjor në vend. Dhe pavarësisht se armët i shkreu një bandit deputet, autori dhe përgjegjësi i kësaj gjendje të rënd është kryeministri i vendit. Nuk do të ishim këtë situatë sot, kur banditi dhunon me armë qytetarët brenda komisariatit, nëse Edi Rama nuk do ta kishte kërkuar dhe përzgjedhur për ta bërë deputet Parlamentit të Shqipërisë Armando Prengën pikrisht për këto cilësi që ka, që vret e pret, që bën të fortin, që sulmon dhe dhunon qytetarët, që merr vota me dhunë, godet edhe përfaqësues të opozitës brenda parlament. Nuk do të ishim këtë situatë të rënjes shtetit, ku kriminali bën ligjin, nëse Edi Rama nuk do ta kishte shpërblyer deputetët e tij bandit me lagunën e Patokut, me një tender skandaloz dhe korruptiv në shkelje të gjitha kritereve dhe procedurave, duke ju hequr peshkatarëve që mbanin familjen me këtë aktivitet prej dekadash. Merret gangsteri, bëhet deputet, jepet edhe më shumë pushtet, jepet edhe pasuri publike dhe ligji nuk vepron mbi të. Hyn komisariat, hap zjarë mbi qytetarët dhe policia e shteti bëjnë gjithë çka për të qenë në anën e ti. Kjo është fundi dhe prekja e fundit. Ska më shtet, ska më standarte. Janë orë dramatike për vendin. Autori është deputet, pjesë e një grupi të inkriminuar me rekorde për vepra të rënda penale në një parlament që drejtohet nga Ilir Meta, që pa kohë më parë manipuloi një hetim, ku akuzohej për porositjen e vrasjes së dy deputetëve dhe tani është në akuzë për marrje rishfetin shumë të mëdha me prova dhe fakte të publikuara e të njohura botërisht. Autori, deputeti Edi Ramës, e kryen veprën e rënd penale brenda komisariatit, në zyrat e policisë që drejtohet nga Sajmir Tahiri, i cili gjendet në akuz nga oficer të lartë policisë si kumbar i bandave të drogës në vend dhe i cili, vetëm pak kohë më parë, bënte pazare me vrasës me pagesë sa në ministri, sa në plazh, sa në për kafe e në rezidencat qeveritare. Të gjithë këtë mekanizëm kriminal e mban këmbë dhe kontrolon Edi Rama, që tërheq fijet si pas interesave të pushtetit ti. Ky është inkriminimi, krimi i veshur me pushtet dhe pushteti i veshur me krim.